Një tjetër material interesant vjen në vijim për ju. Nuk po e zgjas më shumë, po kalojmë direkt e në storje. Festa për shëndetje. Për shëndetje. Mirë se vjenë në 25 pyetjet e privës. Qëtë fjalli, ko gja kom dash me thonë, në disa muje dhe ma në fund atë e po. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi tepër e madhe. Për shkak se mes tjera është kjo është edhe një farë rikthimi jot në ekran, mas një periudhë kohë të gjatë, nga hera 2 vjet, nga hera kur e mbyllë si prezantuese në një farë forme. Fakti që keni një eksperiencë kështu e shkurtë relativisht në kohë, unë e krijova përshtypjen që pak tu ka gërdit kjo puna e prezantimit, me që ke heqë dorë? Jo, s'kisha me thonë nuk ka gërdit, nuk është që e kom gjetë vetën shumë televizion, po u konë eksperiencë e mirë. I kom pas veç 20 vjetë, kur ja kom fillu, kështu që më konë shumë e ljumë të në atë kohë që mu ka ofru si mundësi, po shkaku i formatet nuk është që mu ka përshtatë shumë, edhe kom vendosë më ndej me umarë me social media ma shumë. A, okej, është njësa një sigur pra që edhe nëse këthej është televizion, diçka me celebrity kështu me VIP, s'ki me boha. Qa të bëjmë e tash e theme thjesht nuk është për mu, heq, nuk mu i vindzo njerës të ngosht. Qka ka bua në ashtë ta intervjistën ma si kleqshme që sot e kujtonë? Nuk po themi me konë. Po besoj intervjista e parë, o konë ma si kleqshmja, ashtë të konë pas pak e ngëzajeti, po... Së është ku kujtonë në ajë rast tjetër. Ma ndej me kalimin e kohës, kom shku të ushiru ma shumë, ma shumë. Edhe pse... Me aso a di, unë kështu i kom dhe informacion, i ke pas dhe në dhesh që t'kam folje, t'kan insistu ka pak. Oh, zot, pobre. Do me thonë, isha një intervjist edhe janë nisëshën me më folje në dhesh, ma bëjshin pyte pse jenë da, se na i pytje personali, unë e heq, asni. Ma ndej mas emisionit e pse se pyte, po vish nuk moj o revin zoni arës në gosht, nuk moj. Qaj butrin të që një onë, qështu është, s'mune, aje pa natyrë, kështu që nësë zëkite aje ka gjithë. Po do kësh fantazi, kjo s'është diçka e re. Faleminderit. As nuk është diçka që ndodh rroll, çdo paraqitje jote është super e kurume, po më intereson sa kohë të mur me u bogati për intervistë, edhe pse po besoj që në TikTok kena me pa komplet rrjetin. Kam postu në fakt, unë është me hi me këqyr. Jam qu herët, kam shku mu ly, prom kam dal bile, tregova edhe në TikTok, kam dal deri vonë, mandi u qova mu bogati. Post më ka marrë shumë kosa, jam bogati shpejt. Kush të inspiron në punën që e bënë? Me qënë se në këtë punë që e bënë, je prej matë mirave? Faleminderit. Kanë ndryshu inspirimet e mija me kohë, që 5 vjetë jam prezente, kanë ndru edhe ata që i ndjeke. Momentalisht është një qikë e re, e ka emrin Alex Earl, është kryesisht në TikTok e ndjeke, edhe më pëlqen shumë, e ka energjin shumë të mirë, edhe më inspiron një kosisht. Një produkt i bukuris, kështu, rutinës bukuris, që ka rezultu ty përdorimi cilit është kështu bullshit, nështë, me thonë, është i pa nevojshëm në këtë rutinën që si do mos vajzat e kanë. Unë e gjithë dhëmë që të sanë, ka njerë që nuk bindë akord me mu, më nëtë më konë pak kontradiktore, se njerë zë ju pëlqenë shumë skin care, po mu veqë mdo këtë që është e pa nevojshme me hargju shumë pare një qenë krema, seruma, sende, krem për sy, për ftyr, për ditën, për natën, kur mund është me një ose dy me krypunën. Okej, me i përtheku me një serum. Edhe të shtrejt, apo janë. Qa ka gjithmonë në qantën të ndë? Nuk e kishtë qantën me veti, ndorë momentalisht, po mi të rësënë qka ka zakonisht, diqka që është a must? Në gjdo qantë temën, do me thonë, edhe ato që sjem të i përdorë momentalisht, gjithë qysh është ka një lip liner, nuk dalë prej shpis pa ta. Okej. Nëse ju në Kosovë ku kish jetu festa 5 minut 2 herë, po besi kjo opcioni mjaftushëm se veç me bo një scroll në për rjetët sociale, peshojmë që nuk po nalë është të uthtu sa një qësh, sa një qësh tjetër botës. Për fatin temë të mirë po më kara me uthtu kone fundit, po Londra më pëlqen mas shumëte, mendoj që edhe të pranë mundësi edhe për shkak të punës, për punën temë sidomos, influencers, agencit janë, based atje kryesisht, kështu që Londra. Edhe New York më ka pëlqy shumë kur jam konë, jam dashuru New York. Cili është një rast që t'ka shku mendja me imbyllë rjetët sociale edhe pse? Nuk më ka shku mendja me imbyllë. As pas ka shku? Pa modesti, po jo. Ka një herë ndodhë që mërzitesh ose të shprohesh prej njerëzve, prej komenteve, po jo deri në atë pikë sa me thonë për imbyllë, se është shumë e rëndësishme punë e më për mu. Edhe bëj me shumë qef. Vrejesh, se për ndryshe si shkon kërë rezultat nëse se kështë bu me shumë qef. Faleminderit. Sa orë në ditë merresh me vetën, kështu, funë e krye?
kam qare pa u marr shumë me veten, se është pjesë e punës tem u dok mirë, duna çdo det, edhe nëse si jam disponim ka një herë mu qu, mu bo gati, mu ly, mi bo plokt, edhe mu qu mi kry fëtët që i kam për qa ditë caktume, po kisha me thonë 2 orë në ditë. Ok, s'ko kanë shumë dorë në zemrën, se po besoj që jo veç unë, po dhe kështë do tjerë menojnë që jo një 5-6 orë të mira, jo. Një treta ditës, po s'ko kanë. Me kë e kështë bo një Get Ready With Me bashkë, këto Get Ready With Me të super të famshme që jënë tua. Shumë jo me lumë tërë për qëta, se pi u pëlqejnë njerëzve. Ma e forta që i ke bo dhe djemë të me këshyrë kësi Get Ready With Me. Ja ka njësë me marrë vesh shumë për shminka. Me Alex Earl, që ta përmena, edhe me Kylie Jenner. Edhe ajo më doko që i shkonë shumë fun me najtë me ta. Interesant. Pëlqejnë femna që jënë përveç të bukra dhe seksi, doko që ka shumë personalitet. Interesant. Një detaj të vetja që do dojo apo kismet koft, ki me e korrigju? Vonona shumë, nuk jam e përgjegjshme shumë në orare, kështu që kisha dashtë me regullu që ata. Se i lonë njerës me mprit, jo qëllimisht, po ndodhë. Dorën zemër, të pak të më përsot, du në mui me thonë që su vënohë dhe fysi heqë. Sot jam ardhë në kohë, jam që u herët, jam bogati, jam ardhë në kohë. Këto vënesat besoj bënardhë, ma shumë i vunë. S'po komentoj, ma mirë. Për qka ka qa festat të fundën herë? Qëta është bënë, e kom bo snowin, qenin tem, operacion prej synit. Qenin, se kide diku që snowi. E kom bo operacion prej synit, se kom t'i qka shumë serioze, po si jom su me ljom vetë kur, a ditë mu ka dasht me ljom vetë, dhe s'moj pa ta heqë, te për edu. Me bo mja njës me folë për snowin, s'nallin, a kështu që më së mështej. Fjalla ma e shpesh që njerëzit ta thojnë rrugë? Kone fundit, po më thojnë që pjo pëlqenjë videot e mija shumë. Ska, faj, s'ko kanë du t'a borrash. Qka nuk duron? Pengojnë shumë njerëzit që janë të pasjellshëm me njerëzit tjerë, edhe që të regohen superior ndaj tjerëve, që ata nuk mojmë i duru, nuk më pëlqenjë heq. Okay. Edhe njerëz që rajnë, së mojmë i duru heq. Në një debat me steje, edhe bonartit, po më intereson ylli, kujtë zakonisht i ebë drejtë? Mu, kryesisht mu, se unë e kom zakonisht të drejtë, edhe pëse ajo është një varë terapisti më vete, zakonisht mu. Kom një që është një varë terapisti më vete. Për shka ka qenë debati i fundit me Bonartin? Nështë ta që pi bëj pak ma shumë se që duhet presion me dalë shpesh. Ati ju kam bo pak bajat, se shka ku i koncerteve non-stop, a mu po më dilet pak ma shumë, ma ndej po nëzit debat ka njerë. Edhe pse për përgjigje në kësaj pytje, duna me pyt dikon tjetër, konkretisht Bonartin, po më interesën kështu, në lidhje sa je zonëshme, zonëshme prej nishit në vetë kështu, jepja një shifër vetit. Së kësha me thonë që jam e zonëshme, se di qka thët aj, po hajt pelojnë 5. 5, oke, një shifër korekte, modeste kështu, solide. Bonarti garantë thët 7. Aj duhet me thonë 0, se bolle kuptushme jam. Një brendi njohër të cilin festa qo qaj nuk e vesh, pavarësisht trendit, pavarësisht modës, pavarësisht TikTok-ut që ka herë përna influencën, a ka nëjë brend t'il? Jo, nuk është që përmbjar me në diqka, s'ka lidhe qëfar brendi është, nëse veç më pëlqen e veshe. Nuk është diqka që kësha thonë se veshe. Edhe në garderobën e festës, po pësoj ka dhe shumë veshe që nuk do me thonë që janë shumë shtrajta. Edhe mund është më do këbukur edhe me low cost. Definitivisht, edhe plët brende që bashkëpunoj me to i kanë qmimet shumë të arsyshme, për i kanë teshat shumë bukra. Edhe se kam problem eq. Një ndryshim në pamje që ke pas bërë në një x periud të jetës, që kure kujton sot t'jep super sikletë dhe thuvet me veti, o, mëre fejst, ku ko ke pas nisti me këtë pamje? Kom qef me eksperimentu me floka një herë, kur sri ratë, edhe mu pat tek mi mbyll, i pat abokatit zeza, edhe nuk e di që akom benu me atë punë, se katastrofë. Kur mo, a? Kur mo. Kur ka me pas dasëm, se kështu si eftu me po je në këtë sezon, ko gjashpesh, po të për cjeli unë, prit e për cjeli dasëm, a kish me thonë njone e Big Brother të na, një ditë po, një ditë po. Më karo, ko gjashpesh, po, s'po di që me thonë, s'du është ma bo mu këtë pytje tjetër kujna, që me thonë në ne. Pajna shta që jo pytjen, se Bonarte e bën propozimin edhe e kryin këtë punë, po kështu për qefin tënë, është diçka afat shkurëtër, afat mesme, afat gjatë? Afat mesme kësha me lonë. Kur qyrës do me thonë, na i shifër, 2-3 vjetashme, 5 vjetashme? Jo, s'kisha jatë na i shifër, se sështë që...
një shtifër tjetër mund është me dhonë, pra. Mosha ideale mu bën 9 si pas teje. Qysh e fshe? Për veti kësha me thonë 27 deri në 30, që atëherë është a vetën të gatshme. Tamon, paska dhe një periudhë të gjatë për bara. Shumë kush menon që me qenë influencer është diçka e bukur, easy, shumë e thjesht, nuk e di njerë sa përpjekje ka, sa pun ka mas. Po, në një farë formë edhe shumë kush donë mu bo të të patyje të tjera. Po, më interesën, qëka do të me pas parasysh fest, se cilja, apo se cilje që donë mu bo influencer, që synon me pas profesion këto, dhe rrëdimisht edhe diçka profitabile. Unë e gjitha e rëtham që cenë edhe nëse më pyti kush personalisht, nuk është veç fush me lulla, nuk është që ti veç e postoni fotot bukure dhe je e famshme për një det. Nuk ndodhë mrena natës, qikat bukra ka shumë plët, po duhesh me më konë vetja me stand out, me tregu qka të bënd të unike prej tjerave, se nuk mund është veç më dokë mirë, edhe duhesh me pas parasysh që duhesh në stop më konë enë, me këqyrë qka është të ndodhë me përbot, qka është trending. Dhe me thonë është punë non-stop. Duash punë e vazhdush. Po, punë konsistente. Për më konë relevant për një periud gjatë. U bonë duar në zemër disa vjetë, s'po disë bashkë sakt sa, 5 vjetë, okej. Okay. Po të kthej një kështu 5 vjetë më rapa, dhe po më interesën pagesa e parë që ke marrë për një postim në Instagram, sa konë? Sa konë nuk e di, së është që përmë kujtohet sakt, e di që jo konë ai shumë e vogël, jo konë prej një brendit lokal, po i konë pas 18 vjetë, edhe që atërë konë kur kom thonë ashtu, this might work, po më isha me bo që kam pëlqen, me bo foto, edhe mu pagu. Edhe mu pagu. Po. Ko gjamoti 5 vjetë u bënën, për pagesën e parë, mirë, po po besoj këta të fundit e malë me, nësë është frik, nështë atë dje par dje. Nështë atë dje par dje, po s'kisha me japë na i shumë. E kom Nadjen, menagjerën të emë, jam signed me një agency të Londrës, jam based në UK, edhe ajo merët me pagesa, nuk është që... është të sigur që është shumë e nalë që e para, kështu që unë e ka... Jam e ljumëtër. A mi afton puna në Kosovë si influencer për me jetu mirë, edhe me uthtu, me bojetën që e bënë, kështu pa një tjetër rogë? Është puna e vetme që e bëjë, që shumë vjetë tashmë, për fatin tem të mirë, i kam kontratat kryesisht edhe me jashtë që normal pagesat më ndej edhe dalojnë pak. Po, definitivisht është pagese mirë për me mujtë me bo një jetë të mirë. Shumë mirë, dhe po besoj këtë punën e lekve në shpjegin i ndokë u jetën këtë gjami, që funksionën mirë. Mirë bidhë jarë. Fesë nuk e di 2 vjetë pa paracitje publike, në këto 25 pyti që për mu shkun shumë shpejtë, që shunive? Shumë mirë, jam shumë e lumëtur që e pranova aftesën, pyetjet pëlqyen shumë, edhe u ndjeva shumë rahat. Ke tepër kënaqësi dhe po shpresoj që s'kan me kalu 2-3 vjet tjera për me pas risi dhe me të pas prapë brivese, me aksa djunë dhe plani kiko që shumë. E vërtet, jo, pak ma shpesh tash, po shumë faleminderit për aftesën. Kënaqësi e madhe, faleminderit shumë fest. Qa.